Policia serbe ka bërë reprezalje ndaj disa shqiptarëve në luginën e Preshevës. Në orët e para të mëngjesit, forcat të shumta policore kanë bastisur 17 shtëpi duke arrestuar 11 persona që sipas Ministrisë së Brendshme serbe janë ish anëtarë të UÇK-s dhe që akuzohen se kanë kryer krime lufte në 1999 në Kosovë, duke rëmbyer 159 civil serb dhe vrarë 51 prej tyre. To janë dhe pamjet e momentit të arrestimeve. Zëdhënësi i prokurorisë së Serbisë për krime lufte Bruno Vekaric tha se aksioni ishte planifikuar gjatë 4 muajve të fundit dhe u realizua duke përfituar nga fakti se të prangosurit, të cilët jetonin jashtë territorit serb, janë kthyer pranë familjeve për të festuar vitin e ri. Dokumentave. Letër njoftimin. Okay. Ima lichnu kartu. Reagimi i politikës shqiptare në Preshevë ka qenë menjëhershëm. Deputeti shqiptar në Parlamentin serb Riza Halimi tha se policia serbe ka ushtruar dhunë dhe presione psikologjike duke të merruar dhe familjarët e të arrestuarve. Ai theksoi se këto veprime nuk janë në favor të stabilitetit të rajonit të Ballkanit.